Standard & Poor's përmirëson vlerësimin e Shqipërisë në BB nga B+, çka përkthehet sipas Ministrisë së Financave në një pozicion më të mirë fiskal dhe të jashtëm të vendit. Ministri Ervin Mete sqaroi se pse ky vlerësim tregon entuziazëm për ekonominë shqiptare. Shqipëria ka treguar në vijimësi aftësinë e saj për të përballuar goditjet, vlerëson Standard & Poor's, dhe pavarësisht këtyre sfidave, ekonomia është rritur me një mesatare mbështetëse prej 5.8% në vit gjatë 3 viteve të fundit, duke përmirësuar njëkohësisht parametrat e financave publike. Treguesit makroekonomik janë përmirësuar ndjeshëm, papunësia është në nivelet më të ulta historike, inflacioni është rikthyer në objektiv përpara pritshmërive, pozicioni i jashtëm është përmirësuar fal performancës shumë të mirë të sektorit të turizmit, investimet e huaja direkte kanë arritur nivelet më të larta historike, ndërsa borxhi publik zbriti në 59.2% në fund të vitit 2023. Vlerësimi i fundit i agjencisë ndërkombëtare nxit vendosmërinë për të synuar një rritje më të lartë ekonomike dhe arritjen e objektivave ambicioze të zhvillimit, si dhe forcimin e mëtejshëm të financave publike. Avancimi në procesin e integrimit evropian është një shtysë e rëndësishme për të përshpejtuar ritmin e reformave dhe plani i rritjes i Komisionit Evropian për vendet e Ballkanit, që shoqëron ndërmarrjen e reformave të rëndësishme, presim të shërbejë po ashtu si mbështetje solide në këtë drejtim.